Equazione o streamer? Kësaj radhe kemi ekuacionin 1 pjesë 2 për x baras 4. Thotë ai kemi këtu një thyes. Kjo thyesa çka do thotë, ë 1 pjesë 2 për 2 për shembull, ë 1 pem pjesë 2 për 2 vet, 1 e 7-ta, 1 pem pjesë 2 për 7 vet e kështu me radhë. Kësaj radhe kemi pjesë 2 për x dhe dojmë e ditë se çka është x-i. Si e zbulojmë atë? Përmes, ne kemi thonë, përmes thjeshtësimit, dhe përmes operacioneve, të cilat, do të thotë, i zbatojmë si pas regles të peshores apo të balancës, për me izolu në fund x-in. Për me arë deri te zgjidhja te ekuacionin 1 pjesë 2 për x baras 4, du mjaft tregu dy mënyra. Mënyra e parë është kjo. 1 pjesë 2 për x baras 4. Në të dy anët, do thotë, e kryjmë apo e zbatojmë operacionin e kundër që i bjen here x. Në anën e djathtë po ja shkruaj prej fillimit, po ja shkruaj do të thot atë rrugën e dytë, e cila është kjo. 1 pjesë 2 për x është baraz me x në fuqinë e minus 1. Baraz 4. Do të thotë edhe këtu, njëjtin operacion si një tjetër nën po e kryjmë, është here x. E përmajtas, nëse kalkulojmë këto. 1 pjesë 2 here x, here x, baraz 4 here x, në duhet pastaj me thjeshtësu këto termin, që i bjen x pjesë 2 për x, baraz 4 x, dhe e njëjta pjesë 2 për njëjtën është gjithmonë 1, që i bjen x pjesë 2 për x është 1, do më thonë 2 pjesë 2 për 2 vetë, 2 pem pjesë 2 për 2 vetë, çdo person e merr ka 1 pem. 7 pem pjesë 2 për 7 vetë, çdo person e merr i merr, domethënë e merr gjithmonë ka 1 pem. E pra 1 baraz me 4x do të thotë erdhëm këtu deri te pika ku nuk mundem me thjeshtësu më shumë, e na duhet ta pet një operacion për me izolu x-in. Ne unë në djathtë, po shkojmë shpejt këtu me kështu se çka ndodh me domethënë me këtë mënyrë të ekuacionit, do të thotë këtu kemi x minus në fuqinë minus 1 here x baraz 4 here x. X minus 1 here x është e njëjta si me shkru x minus 1, do të thonë x në fuqinë minus 1 here x në fuqinë 1 apo plus 1. Thjesht është e njëjta. Thot këtë mundem me shkru ose x minus 1 ere x 1 ose x 1 ere x minus 1. Jënë të dyja të njëjta. Do të thë nuk lunë rolë si si e shkruj. Dhe kjo këtu është x minus 1 plus 1 dhe kjo këtu është x në minus 1, nuk lunë rol, fort se si e shkrujmë. E pra, ku për dalim, ku për du me dalë është kja. X minus 1 plus 1, është njëjtë si me shkru x në minus 1, dhe kjo është barazi me x 0, një minus 1 është 0, dhe x 0, si pas definicionit, është thjesht 1. E bro, kjo është 4x. Dhe më thonë, 4x nuk e arroj, me marim me veti, ja? Dhe në fund dalim këtu të 1 baras 4x. Dhe e shojmë këtu majtas, këtu dhe të thotë, e kem 1 baras 4x, dhe këtu gjithashtu. Dhe thotë, në të dyja mënyrat, 1 pjesë 2 për x baras 4, apo x në fuqinë minus 1 baras 4,
është e njëjta sepse mas të njëjtit operacion po dalim të njëjta pikë. Si mundem tani me vazhdu? Operacioni i radhës është ky, i ndajmë të dyja ont me 4. Dhe më thonë të dyja ont pjestu për 4. E pra, 1 pjestu për 4 baraz me 4 pjestu për 4x. Ja? Më thonë 4x pjestu për 4 është e njëjtë se me shkru 4 pjestu për 4 ere x, cila është njëta, 4 pjesë, më thonë 4 pëmë pjesë tu për 4 vetë është një, është një herë x, baraz x, dhe rezultati jonë është një pjesë tu për 4, baraz x, të kontrollojmë dhe në onën e djathë, dhe këtu e të thëtë i kemi të njëjtë në, një pjesë tu për 4, baraz me 4x pjesë tu për 4, baraz me 4 pjesë tu për 4 herë x, cila është një herë x, baraz x. Dhe të thëtë, ne të dyja onë të kemë edhe këtë djathës, dhe të thëtë të kemë një pjestu për 4 barës me x. Dhe shtrohet pytja, a është korekt a jo? Për me zbuluat, na duhet me fut të thëtë zgjidhen tonë në ekuacionin fillestarë. Inicial, është një pjestu për x barës 4, e zavendësojmë x-in me një pjestu për 4, a kemi mësu edhe ma heret 1 pjestu për 4 baraz x është e njëjta si me shkru x baraz 1 e 4 ta. E pra, 1 pjestu për x baraz 4 e zavendësojmë që i bjen 1 pjestu për 1 të 4 tës baraz me 4 dhe 1 pjestu për 1 të 4 tës është 1 herë 4 pjestu për 1 erë 4, dhe këtu nishi edhe nishi largohet, dhe në fund e kema 4 baras 4. Tjetra mënyrë, nështë nësi jo bjen ma letë, mund është me shkru, dhe të thëtë këtë ekuacionin tonë fillestarë si, 1 pjestu për x baras 4, e cila është një herë x në fuqin minus 1 baras 4 dhe kjo i bjendash dhe të nishi thjesht largohet x minus 1 e kem pasa 1 të 4 tës në fuqin minus 1 baras 4 dhe 1 të 4 ta në fuqin minus 1 është thjesht e kundër ta 4 pjestu për 1 që i bjend thjesht 4 dhe kjo është me të vërtet 4. Kaq. Unë jam Flamur Shala, me abonon e Fokus Strategi, me të mira.